E po ashtu duhet edhe funksionë e emisionin 05, me na tregu. A e kene follow apo po e bën e tash? E bën. Okej, okay. Bëjnë. Funksionë e emisionin në Facebook ose dhe Instagram për të dëne. Aprovot? Vetëm një moment, njëri profil po, edhe tjetëri po. Shuk të mirë. Ti e bërë në klikë, në po klikë mobile, me 0.5, edhe 0.5, një jemi në si të gjusë me të kanë klikë mobile. Ndërsa ti, basë marketin, jemi në si 25 euro nga basë market. Për fond, nëse mundeni, vetëm të e një kuponat për kamermanin, andej, edhe jeni në si të shpërtime. Si jeni së më kalëni? Mirë. Mirë, halë, përshëndetje për ty. Fokusuar kamera që e ke follow. Edhe tek Click Mobile sponsori tjetër. E po ashtu do të edhe funksionë e emisionin 05, me na tregu. A e kene follow apo po e bën e tash? E bën. Ok, bëjnë. Funksionë e emisionin në Facebook ose dhe Instagram për të dëne. Ok. Po besoj kamermanin e tashme, po aprovot. Vetëm një moment, njëri profil po, edhe tjetëri po. Shuk të mirë. Ti e bërë në klikë, në po klikë mobile, me 0.5, edhe 0.5, një jemi në si të gjusë me të kanë klikë mobile. Ndërsa ti, basë marketin, një jemi në si 25 euro nga basë market. Për fond, nëse mundeni, vetëm të e një kuponat për kamermanin, andej, Shumë të me, më ndjeni shumë, më ndjeni që të akurit.